Pas vendimit të Ministrit të Arsimit për t'i marrë kompetencat komunës të Tovës për emrimin dhe shkarkimin e drejtorit të gjimnazit Kiril Pejçinovic, Lëvizja Besa akuzon ish drejtoreshën e gjimnazit si në kohën kur ishte në krye të këtij institucioni, më shumë është marrë me politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim se sa me funksionimin e gjimnazit. Kjo parti gjithashtu akuzoi Ministrin e Arsimit se po punon me direktiva partijake dhe në kundërshtim me liqin. Shkeljet, keqpërdorimet financiare që i ka bërë ish drejtoresha dhe që janë konstatuar edhe nga revizioni komunal, ne tani po i paraqesim për para jush, opinionit dhe përfaqësive diplomatike. Këto janë një pjesë e konstatimeve të shkeljeve ligjore dhe keqpërdorimeve financiare. Në një, në vend se të paguaj detyrimet ndaj shtetit, ajo ka bërë shpenzime të tjera të panevojshme për shërimin e komplekseve të saj personale, ndërsa furnizimin me lënd djekse e ka bërë pa komision dhe pa dokumentacion. Në ndy, janë konstatuar furnizime me derivate, ndërsa shkolla nuk posedon vetur zyrtare. Në tre, pagesat për shfrytëzimin e salës sportive janë bërë në kundërshtim me rregulloren dhe çmimi është vendosur sipas dëshirës dhe varësisht kush e ka shfrytëzuar. Janë bërë keq përdurime të mëdha edhe gjatë realizimit të disa punëve ndërtimore, të cilat nuk është nënshkruar kontrat për furnizim, si që është e parapar me ligj, por kontratat janë bërë sy më sy, ku vetëm për bekaton, plaka, janë shpenzuar më shumë se 298.000 denar, për shënimin dhe sigurin e trases të plakave ekzistuese janë shpenzuar më shumë se 225.000 denar, për gëryerje në asfaltit dhe betonit ekzistues dhe furnizimin e tamponit më shumë se 298.000 denar, për furnizimin e rrethojës më shumë se 126.000 denar, për furnizimin e inventarit apo rafteve të ndryshme më shumë se 238.000 denar, për furnizimin e ormanëve metalik më shumë se 226.000 denar, për lyerjen e brendshme të objektit shkollor është paguar shumë prej mbi 15.000 denar, edhe pse nuk është përpiluar proces verbal për konstatimin e punëve shtesë dhe nuk është nënshkruar aneks kontrat për këtë qëllim. Unë këtë pres konferencë do të përfundoj duke e pyetur Ministrin Shaqiri publikisht. Jeton, a je i vetëdijshëm që këtë situatë dhe këtë vendim e bën me porosi për t'u hakmarrë ndaj tetovarëve, apo thjesht zbaton urdhrat e shefit tënd? Jeton, apo i mbron personat që kanë keqpërdorur detyrën, kanë shkatëruar arsimin dhe kanë keqpërdorur buxhetin e shkollës, edhe pse është në kundërshtim me ligjin? Jeton, a është ky po i njëjti ligj edhe për drejtorët nga radhët e BDI-s, që unë do t'u kujtoja vetëm rastin e fundit, që i kemi më të freskët, edhe pse ka shumë raste të tjera si kjo.